Pas vizitës së tij historike në Vietnam dhe takimit të 20 vendeve më të zhvilluara të botës në Indi, presidenti Joe Biden do të angazhohet përsëri në udhëheqësit botror, kësaj radhe në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në Nju Jork. Ai pritet të kërkojë mbështetje për Ukrainën, siç bëri vitin e kaluar. Kjo luftë synon të shuaj të drejtën e Ukrainës për të ekzistuar si shtet dhe të drejtën e Ukrainës për të ekzistuar si popull. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky planifikon të marrë pjesë në takimin e këtij viti në kërkim të mbështetjes për vendin e tij. Ai do të takohet me presidentin Biden në shtëpinë e bardhë të njëjtën. Megjithse Ukraina është shqetësimi kryesor, presidenti Biden do të merret edhe me shqetësimet e hemisferës jugore, duke përfshirë krizën e klimës, varfërinë dhe gjendjen e refugjatëve. Këto janë çështje të lidhura sepse agresioni rus në Ukrainë ka shkaktuar pasoja që ndikojnë në sigurinë ushqimore, energjetike dhe dëmet e tjera për vendet në mbar botën. Përfundimi i kësaj lufte në mënyrë të drejtë, mbi parimet e sovranitetit dhe integritetit territorial, do t'i shërbente jo vetëm popullit Ukrainas, por popujve kudo. Zoti Biden planifikon gjithashtu të takohet me udhëheqësit e Kazakistanit, Kirgistanit, Tadjikistanit, Turkmenistanit dhe Uzbekistanit. Udhëheqësi kinez Xi Jinping u takua me krerët e Azisë Qendrore në fillim të këtij viti. We don't see this as competing with China. Ne nuk e shohim këtë si konkurrencë me Kinën për ndikim në këto vende. Ne shohim atë si forcimin e një marrëdhënieje që tashmë e kemi. Abstentions. Presidenti Biden do zhvilloj takime dypalëshe me disa udhëheqës botror, përfshirë me presidentin ardhshëm të G20-s, presidentin brazilian Lula da Silva. A do takohet edhe me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Shëbaja ka kritikuar politikat e vijës së ashpër të qeverisë së zotit Netanyahu, përfshirë planin për reformat në gjyqësor, për cilin kritikë thonë se është rrezik për demokracinë e Izraelit.